Përshëndetje, sot jemi në shkollën Qerme Sipërme, në lëndën e gjuhës Shqipe, në klasën e 8. Kompetenca e temës mësimore është të shkruarit dhe tema është komenti krahasues. Kjo temë do të trajtohet në 2 orë, ku në orën e parë do të bëhet analiza e 2 teksteve letrare, të cilat do t'i krahasojmë, dhe orën e dytë do të bëjmë punën me shkrim që është ese krahasuese bazuar në këto 2 llojet e teksteve. Në thënë se gjatë kësaj ore duhet të krahasojmë prozën poetike me poezinë dhe kjo do të përfshihet në fazën e parë të procesit mësimor, që është rikujtimi i njohurive të nxënëse të marra më përpara. Të njihen me personalitetet e krijimeve të poezisë dhe prozës poetike në tekst, të lexojmë bukur me intonacion dhe në mënyrë të vetëdijshme poezinë dhe prozën poetike, të identifikojnë elementet e peizazhit në poezinë kroj, të shpjegoj simbolikën e përdorur në prozën poetike, të përcaktoj veçoritë e poezisë lirike dhe të prozës poetike në të dyja pjesët letrare. Që të gjitha këto të tjerat do të trajtohen në fazën e dytë të procesit mësimor, që është ndërtimi i njohurive të reja. Dhe në fazën e tretë, demonstrimi i njohurive, do të bëhet puna me shkrim eseja krahasuese, që do të trajtohet në orën e dytë. Filloj me lidhjen e temës me njohuritë më parshme të nxënësve, që kanë të bëjnë me tipart e përbashkëta dhe të veçanta që janë midis prozës poetike dhe poezisë. Duke pasur parasysh gjithë informacionin që kemi marrë për poezinë dhe për prozën poetike, ne jemi në gjendje që të nxjerrim elementet e veçanta dhe të përbashkëta ndërmjet tyre. Poezia është një shkrim në vargje, ka ritëm dhe rim, shfaq përjetimet e krijuesit, i këndon dashurisë, bukurisë, pasionit, ka figuracion artistik, nuk tregon ngjarje. Ndërsa proza poetike është një krijim i shkurtër letrar, e ngjashme me prozën dhe me poezinë, shkruhet në prozë. Autori komunikon drejt për drejt me lexuesin, shprehndjesi dhe veprim, por nuk tregon ngjarje. Ka figuracion artistik dhe fjalë të zgjedhura. Të përbashkët e këtyre dy llojeve janë që kanë figuracion artistik dhe zgjedhje të fjalëve, shprehen ndjenjat dhe mendimet e autorit, nuk tregohen ngjarje. Kalojmë në fazën e dytë të procesit mësimor, që është ndërtimi i njohurive të reja, dhe ne këtë e fillojmë me prezantimin e dy autorëve të pjesëve letrare që kemi. Është poetesha Savo, e cila ka shkruar poezinë Kroji, dhe Ernesto Liqi, i cili ka shkruar prozën poetike Kroi Katundit. Poetesha Safo, si asnjë femër tjetër që në gjenezat poetike të njerëzimit, u kthye në mit duke hedhur bazat e lirikës në kontinentin evropian dhe më gjerë. Është autorja 9 librave me poezi lirike dhe një libri me epitalame ose këngëdasme. I ka kënduar dashurisë si askush për para saj me një pasion rënqetës, duke u pagëzuar kështu që kur ishte gjallë si poetesha e dashurisë. Ndërsa Ernesto Liqi ishte mësues, ishte poet, romancier, eseist, përkthyes, gazetar, dramaturg, ministër arsimi në qeverin Vërlatësi, botues dhe pedagog. Cilësohet bashkë me Mitrush Kutelin, si bashkë themeluesi i tregimit modern shqiptar, përsa i përket krijimtarisë, ndërsa në punët e politikës dhe arsimit, ka merita për dërgimin e 200 arsimtarve në trojet e Shqipërisë e liruar. Vrem që të dy autorët, në bazë të meritave dhe aftësive të shpalosura, janë pagëzuar me nga një emërtim të veçantë, si që është poetesha Safo si poetesha e dashurisë dhe Ernesto Liqi si themeluesi i tregimit modern shqiptar. Kalojmë tek materiali, leximi i materialit. Kemi poezin Kroj të Safos. Rotu një ujë krejt akull, se çmurmurit së larti, mund përdek të mollës. Nga shoshuritja e fletëve, rrjedh një të përgjumur i ëmbël. Vijojmë tani me prozën poetike të Ernesto Liqit, që është Kroni i Katundit. Shtegu që qonë të kroni ashtë shëtitja e katundarvet, buzë mbramjet me bulirë në kra,
dalin gra e vajza për me mbushën uj në krye. Ndeshen udhës shoqe më shoqe e shëndrojnë dy fjalë. Dita është e mundueshme ndërkatunde, e ato biseda mbramje disi janë një pushim e një arktim. E, mësa djeli prendone e Ana del, kroni i mbush buljerat një nga një të e këndue. Gjithë cilës vajze pa u dal nga dal të e urrit. Grati njëf për nuse, e i pa u dal nga dal të u plak. Pasyra e qete e ujt në ban kujtimin e të gjitha fytyrave. Kroni, në heshtit të let, i këndon gjithë kujt kangën e malëngjyëshme të kohës kalueme. Por pak kush din të marrë vesht, e shumëta kalojnë habitshëm. Shuajnë etjen, mbushin bulirat e nuk e ndijojnë. Kjo ndoshta ashtë ma mirë për to, sepse kanga e kronit shëndërohet në vaj, tu e jehuen thellësit e shpirtit, atëherë ma mirë mos me ndijue. Pra këto janë dy materialet, tek e cila do bazohet eseja e krahasimit, por para se të kalojmë në punën me shkrim, ne do të bëjmë analizën e secilës prej tyre. Bazuar dhe në panoramën që kemi zgjedhur për qoftë për poezin kroni, qoftë për kroi, qoftë për prozën poetike kroni katundit, jemi munduar t'i afrohemi. Kalojmë tek analiza e poezis kroi në një model të tipit pyetje përgjigje. Dhe nga përgjigjet ne marrim gjithë zbërtimet e kuptimin e poezis. Shpesh përshkruan poetesha, përshkruan krojin dhe mjedisin për rreth. Ajo në fillim shikon rrotull një uj krejt të akullt. Uj që rrjedh së larti, murmurit së larti, dhe përshkon me ëmbëlsi mu në përtej këtë mollës, duke dëgjuar zhurma të shushuritjeve të fletëve. Pra, në këtë mënyrë mund të zbërthesh vargjet e krojt të Safos, me kaq pak reshta, me kaq pak fjalë, bëhet një përshkrim kaq i bukur dhe kaq i mirë i një pjesë të natyrës. A duket bukur kroi dhën me këto elemente, cilat janë elementet që tregojnë se kemi të bëjmë me një lirik peizazhi. Nëpërmjet shisave përshkruan shumë bukur krojin dhe ndjesitë që ka autoria. Është shkruar në vargje, ka përdorim të figurave letrare. Këto janë elementet që e bëjnë ato një lirik peizazhi. Kalojmë tek analiza e kronit katundit. Çfarë simbolizon kroji në këtë pjesë? Kroji është një dëgjues i heshtur dhe i urtë i shqetësimeve dhe ndjesive të grave dhe vajzave, të cilat shkojnë vazhdimisht për të mbushur ujë. Përse i një të tëra gratë kroi fshatit? Sepse është i moçëm dhe pasyra e qetë e ujit mban kujtimin e të gjitha fytyrave. Me çfarë detajesh e shpreh koliqi i ikjen e kohës? Dhe kam shkëputur një resht të shkruar nga vetë autori, kroni vajzat i njeftu e urrit, nuset i njeftu e plak. Pra vin vajza bëhen gra, vin nuse bëhen plaka. Kjo jep dhe hapësirën e kohës. Pse ky fragment ka veçoritë një proze poetike? Shkruhet në prozë, përshkruan ndjesitë e autorit dhe natyrën, ka dhe figuracion letrar. Kalojmë në fazën e tretë procesit mësimor, që është demonstrimi rezultateve të arritura nga nxënësit. Kemi kaluar në orën e dytë mësimore. Ju do të shkruani një esej krahasuese, duke nxjerrë në patë të veçanta dhe të përbashkëta ndërmjet poezisë kroi dhe prozës poetike kroni katund. Pra mund të shfrytëzoni gjithë materialin që sapo lexuam. Për të realizuar këtë, duhet keni parasysh elementet dhe strukturën e esejs krahasuese. Kryesisht paragrafi i parë i esejs së krahasimit dhe kontrastit, që quhet paragrafi hyrjes, duhet përmbajë referenca për burime dhe të dhëna për të dyja anët e krahasimit. Ky paragraf duhet përfundoj me një fjali të tezës që përmbledh qëllimin dhe rezultatet e përgjithshme. Ju gjithashtu mund të alternoni fokusin ose vëmendjen tuaj duke mbuluar njëra pas tjetrës në një model para dhe mbrapa në të dyja krijimet.
përfundonjesën tuaj me një përfundim të shëndosh që të përfshi të dyja materialet. Kjo është dhe tema ora, dy orë të mësimit për sot, në mbarim të punës me shkrim, do të më nisni në WhatsApp.